Një ekspozitë fotografish dhe pjesëmarrja në grupe të ndryshme krijuese ka bërë bashkë të rinj shqiptar dhe serb në kuadër të një nisme për përballjen me të kaluarën dhe ndërtimin e paqes në Kosovë. Miodrag Zhivković nga komuna Graçanica, si lindur në vitin 2003, thot se kjo nisme ka ndihmuar të një shqiptar dhe të shoqërohet me ta. Shta za ne bi vogë dhe se to i opet ponovo desi, jer nema një qik dobro këtu. Nuk isha pas dëshirë që edhe njerë të përsëritet lufta, sepse nuk ka asgjë të mirë aty. Dëshiroj vetëm paqe dhe asgjë tjetër. Të mund të shëtis lirshëm në për Prishtinë, pasi që jam serb dhe nuk dua që kur lëvizit të më shqetësojnë dhe kushta ai. Fisnik Topalli nga komuna Ferizajit, i lindur në vitin 2002, a i tha se përballja me të kaluarën është rrugë drejtë së armës. Hopi parë është mësë mi marë, mi e shambull numra, drejtë të word reconciliation, të themi, dhe jëm ashtu shumë entuziasme mësu edhe ma shumë për të kaluarën më në këto. A i thot se gjatë veprimtarive të ndryshme ka bashkëbiseduar me të rinë serbë dhe beson që mund të ndërtohet paqja ndërmjet të dy etnive. Nëse veç fillojnë të dy palët me e kuptu sa më mirë të kaluarën edhe në përmjetësoj me kuptu edhe sa më mirë si duhet më trajtu e ardhën me ja, në përmjetësoj besoj që mundemi me arrit në reconciliation pajtem qësëse se sa më shpejt duke u dënu kriminalit e luftës, po flasë që më përmendoj që janë clear enda. Veprimtarit për përballje me të kaluarën dhe ndërtimin e paqes po organizohen nga nisma të rinjve për të drejtat e njerëzit në Prishtinë, e cila që nga viti 2019 ka organizuar 4 projekte të tilla me pjesëmarrjen e më shumë se 100 të rinjve, kryesisht shqiptarë dhe serb. Udhëheqësja e kësaj nisme, Marigona Shabiu, thotë se të rinjtë u bashkohen nismave të ndikuar nga paragjykimet. Vinë me ngarkesa emocionale, vinë me histori të ndryshme, cilat i kanë parë në media, cilat i kanë dëgjuar nga familjarët të tyre, me të dhëna shumicën e kohës të pasakta, sa i përket luftës që ka ndodhur në Kosovë, kështu që gjitha këto ne provojmë t'i trajtojmë me një mënyrë të hapur, me një mënyrë konstruktive. Një sfidë sipas të rinjve është edhe ndikimi politikës në marrëdhënien që të mira ndërmjet shqiptarëve dhe serbëve. Ivan Krstiç nga rrethi Graçanicës thotë se me shqiptarët ka bashkëpunim shumë të mirë. Gladërshina sam narod që živi ovde mislim da nema probleme. Duke parë qytetarët që jetojnë këtu mendoj që nuk ka probleme, megjithatë politika në të dy anët na imponon neve që ne ndërmjet veti të mos tolerohemi. Por ka dhe raste tjera ku unë për shembull bashkëpunoj me grupe të shqiptarëve dhe të romëve dhe nuk ka probleme. Zonja Shabiu thotë se ndikimi politikës është i pamohushëm dhe diskursi politik po ndikon tek të rinj për të parë situatë ndryshe. Ndikimi politikës është i madh dhe është i rëndësishëm, mirë po ne po tentojmë që duke qenë se ata po dështojnë të krijojnë paqe dhe pajtim mes komuniteteve, ne po shohim se alternativa më e mirë dhe vetme realisht për momentin është që ne të fokusohemi te qytetarët, të fokusohemi te rinia, të fokusohemi te grat, në mënyrë që ky pajtimi edhe kjo paqja të vi prej lartë poshtë. Organizatat e shoqërisë civile thonë se gatishmëria për të përballur me të kaluarën dhe hapja një dialogu të sigurt mund të hapë rrugën ndërtimit të një shoqërie më të mirë dhe drejt pajtimit. Ata thonë se mungesa e vullnetit politik ka penguar vënien e drejtësisë në lidhje me krimet e lutës dhe rrjedhimisht edhe procesin e pajtimit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shiu, Prishtinë.